Një tjetër krim brënda familjes ka të rënditur Tiranën. Kunati ka vrar me armë zjarri bashkëshorten e vëllajt e ti për motive të dopta. Ngjarja e rënd ka ndodhur rreth orës 17:40 në rrugën Apollonia në zonën e Bathores. Agron Tanushi, pas një debati me Jetmira Hasanin, e ka qëlluar këtë të fundit me armë zjarri duke e lënd të vdekur në vënd. Me njëherë pas krimit, 31 vjeçari është larguar duke i shpëtuar policisë. Sipas zburimeve, shkak i vrasjes janë përplasjet për motive pronësie, pasi viktima dhe autori jetonin në të njëjtën banesë. Vëllai Agron Tanushit ndodhet në emigrim në Greqi prej shumë vitesh dhe bashkëshorten e tij Jetmira Hasanin e kishte lënë tek familja e tij. Sipas zburimeve policore, në vend ngjarje nuk është gjetur as arma e krimit, që dyshohet se është marrë me vete nga autori. Sipas banorëve të zonës, dy familjet prej kohësh kishin konflikte mes tyre. Në vend ngjarje kanë bërritur edhe familjarët e viktimës, ku i vëllai ka akuzuar të afërmit e autorit si nxitës të kësaj ngjarje. Është dashur ndërhyrja e policisë për të ndarë dy familjet. Mësohet se konflikti kishte vite që zhvillohej deri mbrëmjen e kësaj të martë, duke patur një fund tragjik. Ndërkohë në disa akse rrugore policia ngriti posto bloqe për arrestimin e autorit.